shteti dhe organizatat krimi organizuar janë bërë një bashk. Ato po organizohen dhe po marrin gjithë tendrat shtetërorë, duke përdorur politikën dhe politika duke përdorur ato për të fituar zgjedhjet. Pra janë kthyer në një marrëdhënie ku unë t'i jap fondet, unë t'i jap tendrat, ti më jep zgjedhjet. Ne kemi deputet të cilët kanë dalë në faktet që kanë dalë deri tani. Ne pam përgjimet që erdhën nga Enkroçati dhe që na erdhën gjitha nga Holanda, nga Belgjika, nga Franca, ku deputet, biznesmen, prokuror dhe krimi organizuar ishin bërë bashk. Kjo është narkoshteti. Sepse ne nuk duhet ta kuptojmë narkoshtetin që një element. Nuk po them një element. Ma thuaj që mund ta vetëm që nuk mund. I vetmi fjalor botror që merret narkoshtet është fjalori Oxfordit dhe thotë që është marr padyshim modeli nga Kolumbia që është përfshirë dhe ushtria. Por kemi shumë segmente shtetërore që janë. Pra, edhe ushtria është përfshirë, sepse në Shqipëri në rrepartet ushtarake humbull hashash. Po, pra, ishte një rast izoluar. Kemi jo, kemi rastin që në përgjim, vetëm për një pyetje të shkurtër. Ta marr Faikun. Do të ndeshë me pyet Faikun një pyetje të shkurtër. Nëse ti përgjim, a do të vitin përgjim te Ekroçati del që ata të përgjuarit thonë që ne bandat që jemi banda punojmë për Edi Ramën. Këtu prit se ka prit se këtu janë ngritur dhe janë se ata shoni të gjithë grupet kriminale se janë ngritur dhe dyshime janë përdorur nga kohë disa kanë qenë të majtë disa të djathtë kanë të djathtë mfal gjithë secili punon për interesat personale majta po të thotë kush i jep kush i zgjat dorë kush i jep fuqin grupe kriminale kush do jep fuqin kush e jep ato që i zgjasin dorë ato që financojnë pushteti bizneset pushteti bizneset po kush nuk ka vetëm bizneset majta ka bizneset djathtë nuk ka vetëm bizneset majta. Ka, është kjo është pafund kështu faik. A ke pa shefa komisionari? Unë do konkrete. Pa deputet, po ja pra deputet. Unë do të di disa konkrete se do të marr me emra tani që nuk janë vetëm majt. Prokuror, hetus, OPG, ministra, deputet, zëvendësministri në rrati për korrupsion. Flas te grupet pra, kriminale. Gje, po kush bën ban? Po gjithë rasti, kjo është politika. Kjo është politika. Ato që ka kap spaku. Pastaj, edhe ta mbyll vetëm një shkurtër. Vetëm këtu nuk e pishim.